Kosova ka një mbulueshmëri të mirë të vaksinimit me 92% të popullatës së imunizuar. Së fundmi, në kalendarin e rregullt të vaksinimit, u shtuan edhe vaksinat e reja, sikurse ajo kundër kancerit të qafes së mitrës. Kështu thanë në tryezën e organizuar në javën e imunizimit në Kosovë. Në vitin 2023, miq të nderuar, mbulueshmëria me vaksinim në Kosovë është në shkallën 92%. Lajmi i mirë është që shkallë të njëjtë të mbulueshmërisë kanë edhe dy vaksinat e reja të prezentuara tani më në kalendarin e rregullt, ajo e pneumokokut dhe rotavirusit, kurse sa i përket vaksinës së HPV-s, edhe pse ka vetëm 2 muaj që ka filluar administrimi, deri me tani kemi arritur të vaksinojmë 66% të vajzave në moshën 12 vjeçare. Imunizimi është gurthemeli i shëndetit publik, është komponent kyç i kujdesit shëndetësor, një drejtë e padiskutueshme njeriut dhe një program që vazhdimisht ka nevojë për përditësimin dhe fuqizimin e tij. Vaksinimi parandalon 3.5 deri 5 milion vdekje çdo vit në botë. Imunizimi është intervenimi më i lirë derisa vaksina shpëton jetë. Përmes vaksinimit, kemi shpëtuar 150 milion jetë kurse vetëm gjatë vitit 2023. 4 milion vdekje janë evituar përmes vaksinimit. Edhe nga zyrtarë të UNICEF-it në Kosovë, u tha se UNICEF mbetet e përkushtuar për të ofruar mbështetje edhe për grupet e marginalizuara.